Prezenca e kryeministrit të Shqipërisë Edi Rama në konferencën e përvitshme të miqve të Evropës nuk ka kaluar pa lëmbresa. Kryeministri Rama ka kritikuar hapur Bashkimin Evropian, duke vënë në pas se kjo organizat përdor standarde të dy fishta për integrimin e Ballkanit, se nuk mbështet me fondet e duhura projektet rajonale dhe nuk ka një strategji funksionale për integrimin e vërtetë dhe të shpejtë të rajonit. You mentioned China. Ju përmendët Kinën dhe Rusinë. Për shumë arsye dhe objektiva, ato duken fuqish shumë më tepër strategjike se sa Bashkimi Evropian. Europa duhet të jetë më shumë strategjike se sa taktike. Ne e kuptojmë lodhje nga zgjerimi, por Europa duhet të kuptojë gjithashtu lodhje nga pritja e zgjerimit. Dhe lodhja nga pritja në Ballkan përkthehet me një situatë të nxehtë. Eurodeputeti Eduard Kukan nuk ka qenë dakord me kryeministrin Rama mbi atë se procesi i integrimit të Ballkanit është më i vështirë se sa për vendet e Evropës qendrore dhe lindore. Ai ka kërkuar më shumë përgjegjshmëri nga liderët e rajonit të Ballkanit lidhur me politikën e brendshme dhe atë rajonale. Por kryeministri Rama ka replikuar duke kërkuar shembuj konkret liderësh të përgjegjshëm evropian. Ju thatë me të drejtë që liderët e rajonit duhet të tregojnë më shumë përgjegjshmëri për rajonin dhe jo vetëm për vendin e tyre. Mund të më tregoni një lider evropian që tregon të njëjtën përgjegjshmëri në Europë me atë që tregon kur kthehet në vendin e tij? I pyetur nga ABC News nëse ai reflekton ambicien e tij edhe në procesin e reformave të integrimit të Shqipërisë përmes fiksimit të një date konkrete për hapjen e negociatave të antarësimit për Shqipërinë, kryeministri Rama nuk ka dhënë data as në versionin anglisht dhe as në shqip. Ne jemi gati në çdo moment që të hapim negociatat dhe nuk varet nga data që vëmë ne, data që vendos Bashkimi Evropian. Serbia ka munguar në takimin e përvitshëm të miqve të Evropës. Ajo nuk është përfaqësuar as nga ministri i punëve të jashtme Ivica Dačić, siç ishte parashikuar fillimisht, dhe as nga kryenegociatorja serbe. Vëmendjen pas Shqipërisë ka marrë Kosova, përmes përfaqësueses së shoqërisë civile Engjëllushe Morina, që ka kritikuar mosbatimin e marrëveshjeve të arritura në kuadrin e dialogut Prishtinë-Beograd. Problemi mes shqiptarëve dhe serbëve në Ballkan, edhe aty duhet me fillu dialogu. Ne nuk kemi dialog ose kanale të komunikimit të hapta se si duhet për njoftje në njëni tjetrit fillimisht, dhe mandej me pas se ku janë pikat e përbashkëta dhe ku janë animozitetet që shkojnë mrapa disa vjet. Në takimin e miqve të Evropës dolën në par problemet e pazgjidhura në rajonin e Ballkanit. Në sesionin e dytë kushtuar ekonomisë, u theksua se të gjitha vendet kanë nevojë urgjente për investime për të forcuar zhvillimin ekonomik dhe social. Liderët e rajonit janë shprehur të gjithë një zëri për këtë, por tashmë i kërkohet Komisionit Evropian që të adaptojë më mirë politikën e tij për të financuar projekte konkrete në të mirë të rajonit.